Huaja e re drejt sektorit privat jo financiar gjatë qershorit fiksohet për rreth 20 miliard lekëve në rritjet e ndjeshme kërhesuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, kur fiksohej për rreth 15 miliard lekëve. Në terma nominal rritja është pranë 35%, shifra tregojnë se kërhesuar me vitet pararse, kjo është shifra më e lartë që prej qershorit të vitit 2020 kur kredia e re për sektorin privat fiksohej në 21.1 miliard lekë. Ky vit mban edhe rekordin historik për këtë tregues, të paktën që prej vitit 2016. Por, ajo që bie në sy nga shifrat është huaja e re sipas sektorëve, ku spikasin disa prej tyre. Transporti dhe magazinimi si sektor kanë marrë 2.7 miliard lekë kredite re gjatë muajit qershor. Kjo shifër gjatë viteve të kaluara ka qenë disa herë më e ulët. Në qershor të vitit 2022 fiksohej pranë vetëm 149 milion lekëve, ndërkohë që rekordi më parshëm ishte ai i qershorit të vitit 2019 me rreth 469 milion lekë kredite re për sektorin në një muaj. Mesatarja historike e periudhës ndërkohë fiksohet pranë 257 milion lekëve, çka do të thotë se qershori i këtij viti regjistron një rritje prej më shumë se 10 herë. Në gusht 2020 ndërkohë regjistrohet rekordi absolut nëse në analizë marrim çdo muaj, jo vetëm qershorin, prej diçka më shumë se 4 miliard lekë. Qershori i këtij viti vjen direkt në vend të dytë. Një tjetër sektor që regjistron rritje të ndjeshme të kreditimit gjatë qershorit është ai industrisë përpunuese me rreth 3.1 miliard lekë gjatë muajit të 6 të vitit. Në rritje të ndjeshme krahasuar me një vit më parë, kur kjo shifër ishte pranë 2.1 miliard lekëve, me rreth 3.7 miliard lekë rekordin vijon të mbajë muaji qershor i vitit 2019. Për këtë sektor, duket se ka dhënë efekt zhvlerësimi i euros duke ndikuar në të ardhurat dhe likuiditetin e prodhuesve dhe eksportuesve. Kjo mungesë likuiditeti duket se është reflektuar në një rritje domethënëse të huamarrjes nga sektori bankar në vend. Me rreth 1.3 miliard lekë kredite re gjatë qershorit, rritje të konsiderueshme regjistron edhe sektori i akomodimit dhe shërbimit ushqimor. Në këtë rast kemi të bëjmë me një rekord historik, pasi asnjëherë më parë kjo periudhë vitit nuk ka regjistruar një shifër më të lartë. Rekordi më parë shëmbaj nga viti i kaluar me diçka më shumë se 800 milion lekë. Shëndetësia është gjithashtu një sektor me rritje të ndjeshme të kreditimit gjatë qershorit, edhe pse mbetet në vlera të ulta krahasuar me sektorët që dominojnë portofolin e kredisë, duke marrë vetëm 640 milion lekë kredite re në një muaj. Edhe sektorët si aktivitetet financiare dhe të sigurimit, si dhe aktivitetet e pasurive të paluajtshme, regjistrojnë rritje të ndjeshme, ndërkohë që në rënje janë industria nxjerrëse, energjia elektrike, si dhe tregtia me shumicë dhe pakicë.